Analisti i Lorës Vangjeli është përplasur me ish-kryeministrin Sali Berisha në emisionin Chimpega Live. Teksa Berisha fliste për diktaturë dhe regjime, Vangjeli kujtoi atij marrëdhëniet me amerikanët. Doktor, të rikthehemi në qershorin e vitit 1991, pas zotit James Baker, ju ishit personazhi qendror në atë shesh ku ishin 10 ramira shqiptar. Një pyetje: si mund t'ja shpjegonit zoti James Baker që pavarësisht se në dorë keni stilolapsin e Chimit, në xhep keni ende stilolapsin e George Bushit e vjetër? Dhe keni parë se si ka ardhur dhe ka ikur dy herë Bill Clinton, se si ka ikur i biri George Bushit? Ju keni parë gjithashtu Obama dy mandate, pas Obamas erdhi Trump, a i iku për ju mbetët dhe shpresoni tani që të ik Biden dhe të vi Trump, tha Vangjeli. Por Berisha replikoi, duke u shprehur se rikthimet janë egzotike.